Me qëllimin që t'i ndihmoj të rinjët e shkollave profesionale në ndërtimin e karrierës, për të fituar njohuri dhe për të shqyrtuar alternativat e tregut të punës, në Prishtinë u përurua qendra e parë e zhvillimit në karrierë. Duke vënë dukje se në Kosovë papunësia e të rinjëve është 61%, ambasadori britanisë së madhe në Kosovë, Ruario O'Connell, tha se kjo qendër duhet të shërbejë si hallë lidhëse në mes të rinjëve dhe të papunëve. Dhe shkollimet që bëhet në shkollë profesionale, për jo vetëm, nuk i pajisë të rinjët me aftësi që kërkohen në treg. Lidhëm me këtë fundet, shkollat e universitetit janë të mbushur me student, mirë po kompani private dhe investitorët gjithë në ankon për munges të aftësit për pun nga të sapa diplomuruarit. Andaj, përgëzoj nismën e marë. Kryetari i Komunës së Prishtinës Shpend Ahmeti tha se bizneset në vend nuk janë të kënaqur me aftësitë që fitojnë të rinjët e vendit në shkollat profesionale. Shtoi se kjo qendër do t'i ndihmojë të rinjët për orientim dhe përgatitje profesionale. Në qoftë se një biznes e din se ka nevojë për 20 të përgatitur në një fushë të caktuar, atëherë ne punojmë që në vitin e 4 të shkollës t'i përgatisim këta nxënës automatikisht për tregun e punës, pse jo edhe me praktika të ndryshme, por kur të hynë në treg të punës të jenë të gatshme. Kjo qendër ndihmon që punësimi të bëhet në bazë të meritave dhe jo si ka ndodhur deri tani, vlersoi drejtori i zyrës zvicerane në bashkëpunim në Kosovë, Patrik Etine. And this is also a way to encourage. Vërtet, ky sistem i zhvillimit të aftësive profesionale kërkon përkushtim dhe përfshirjen e shumë partnerëve, që në vete përfshin edhe sfida të shumta. Megjithatë, mendoj që kjo është mënyra më e mirë për të shkuar përpara. Qendra e parë e zhvillimit në karrierë u themelua me iniciative në komunën e Prishtinës në bashkëpunim me ambasadën e Britanisë së Madhe në Kosovë.